بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه الغر الميامين. ثم ما بعد، فيلم يشتفالن دريم الله سبحانه وتعالى أتفالن دريم بيتي فالي ذن ديه مكركوين أفالن دريم الله جل وعلا يفلزني بركت إسلام، أفالن دريم الله بركت إيمان، أفالن دريم الله سبحانه وتعالى بركت قرآن جنائي كذا أتفالن دريم جل جلاله أشتوسي شفالن دريم فيتنا تين في ليمين اللي بيت كرثا الحمد لله رب العالمين. أفالن دريم آت جل جلاله أشتوسي شفالن دريم فيتنا تين لا نحصي ثناء عليه نقدم تفالن دريم الله فيتم أشتو أيسي أهلاف دريم ذا ما دريم فيتنا تين أي سبحانه وتعالى أفالن دريم فيتن ديتن كوركيو تشي تدتوكا اذا ثا الحمد لله الذي خلق السماوات والارض فلندرين تداخون الله تشي كيو تشي تدتوكا اي لاكت فيال فيال نفونديت تشي دو تاثون تجيث كريسات نيرزيت اذا جنت بسنتارت اذا بابسنتارت ديتن اللغاريس ثوت الله وقضي الامر وقيل الحمد لله رب العالمين اذا دو تفندوس جيكيمي برير ميديس نيرز اذا جنبه edhe të gjithë krijesat pa përjashtim, edhe banorët e xhenetit, edhe banorët e xhehenemit do të thonë elhamdulillahi rabbil alamin, falënderimet i takojnë Allahut Zotit të botrave, se nuk gjykoi vetëm se me drejtësi. Këtë fjalë Allahu xhellahu ala e la fjalën e fundit të banorëve të xhenetit. Tha Allahu në Kur'an: "Wa akhiru da'wahum elhamdulillahi rabbil alamin." Fjala dhe lutja e fundit të banorëve të xhenetit do të jetë الحمد لله رب العالمين براتي تكون فالندري من فيلين أتي تكون فالندري من باري لا إله إلا الله محمد رسول الله أفالندري من الله جل وعلا يبلازن تينا خزير نمسين جيث كتي ميليتي كتي بوبولي أنا كا ندا صونت نكتو مومنت كتو چاست تما دروم آت سبحانه وتعالى تبرمين ديم أمر نبوكور تاتي جل جلاله باتي هذا مشير الله سبحانه وتعالى تشوفش من محمد صلى الله عليه وسلم Zotrijon e bive të Ademit, atje zjodhi Allahu si mbartës dhe kumtuës i mesajit të fundit që Allahu kishte për t'ja thënë njerëzimit, salavatu Rabbi wa salamu wa alej, ila jomit di. Sonë të me lejnë Allahut Gjelle Gjelalu, edhe pësë është takimi parë me ju në këtë qitet, zakonisht normal tradita hoxalarve duhet të jetë sa e që shkun për herë të parë në një vend, fillimisht të flasim për të uhidin, edhe pse hoxhallarët e tjerë kanë folë për një realitet të atill. Mirë, për kjo është metodologjia për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ditën kër e filloj këtë davet e filloj me të uhid një shmërin e Allahut azza wa jall. Por fjala të cilë ne do të thomi sante, përmban në vete të uhid. Bëhet fjalë për një fjalë të Aliut radiallahu anhu, khalifes të katër të muslimanve, i cili rahimallahu radiallahu anhu ka thanë, kelimatun lau rahaltum fihinna al-matiyya, لأنضيتموهن قبل أن تدركوا مثلهن. ثوت عليو رضي الله تعالى عنه ين ديسا فيال ديسا كشيلا ديسا مسيمة ثوت چي دوت فاياب نسى دوت كيشت اوضتون اللين دي دن اپرندين دوت إشت لوذ يو اذا كافشن تتسين اكيني مفيتي نوك دوت كيشت آريت تمسوني كتو كاتف أبو بس فيالي تسير دوت باثم اون ويو لازني Aliu radiallahu anhu për këto mësime dhe këshilla thot do të merr një rrugë në lindjen e Perëndim. E Allahu te bareke ve teala vaka ofru këto këshilla pa u lut dhe pa u mundu. Merë po vallahi i privom është ai që i privohet për mirësisë së Allahut azza wa jall. Sonte do të merren këto mësime dikush, ndoshta për kënaqësitë e kësaj dhunjaje ose ndoshta për atë gjikimin paraprak që e ka për këtë vllaznjëllok privohet nga këto mirësi të Allahut azza wa jall. Walakin al-mahrum an hurima an Allah. Po siç ka thënë Ibn Taymija, i privuar është ai i cili privohet prej Allahut subhanahu wa taala. Këshilla e parë që e ka dhënë Ali radhiyallahu anhu ka thënë la yarjuwanna 'abdun illa rabbah. Të mos e shpreson robi vetëm Zotin e tij xhelle xhelalu. Kjo këshill vallahi është këshill madhështore. Bile është esenca e tauhidit, njohësia e Allahut, që robi të zhveshet
nga shpresa ndaj çdo kujt tjetër pos Allahut subhane. Të mos shofish atë që është në dorën e njerëzve. Të mos shpresosh atë të cilin e kanë njerëzit, por të shohësh vetëm atë që është në dorën e Allahut dhe të shpresosh vetëm për asaj që është tek Allahu subhane teala. Për këtë arsye edhe na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam atë ditë kur na ka thënë ela edullukum ala kenzi min kunuzi jannah la hawla wala quwwata illa billah. A dëshironi t'ju tregoj për një thesar prej thesareve të xhenetit? Sahabët radhiyallahu anhum i thanë po ja rasulullah, sa la hawla wala quwwata illa billah. Fjala la hawla wala quwwata illa billah që do të thotë se nuk ka ndryshim nga një gjendje në një gjendje tjetër vetëm se me Allahun, dhe nuk ka forcë vetëm se me Allahun. Pra çdo gjë në fillim dhe në fund i kthehet Allahut subhanehu. O ju vëllezër, ne e lexojmë në çdo namaz ajetin më madhështor në librin e Allahut azza wa jall. Esenca e tauhidit dhe njohurisë së Allahut, iyyaka na'budu, vetëm ti ta adhurojmë. Merë po pasi që adhurimin dhe Allahut azza wa jall nuk bëhet vetëm se me ndihmën nga Allahu, o iyyaka nasta'in, dhe vetëm prej teje ndihmë kërkoj. Se vallahi, nëse nuk na ndihmon Allahu xhalla xjalalu, ne kur nuk do të kishim mundësi të adhurojmë atë. Nëse Allahu te bareke ve teala na lën që ne të mbështetemi në vetë tona, qofsa një lëvizje çerpikut, vallahi shkatërrohet njeriu në moment. Për këtë arsye ka qenë për lutjeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam mëngjeset dhe mbrëmje, wala takilni ila nafsi tarfat ayn wala aqall min dhalik. O Allah, mos më le që të mbështetem në veten time sa një lëvizje çerpikut, por edhe më pak se ajo. Mos më le, ja Rab, do të thonë kjo është kulmi i imanit edhe besimit, edhe tauhidit, që nuk ka shpresë vetëm prej Allahut azza wa jall, edhe në lëvizjen e çerpikut. Në hadithin e Ibn Abbasit, djaloshit kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dërgoi të tjera i tha: "Wa idha ista'anta fasta'in billah." E kur të kërkosh ndihmë, kërko ndihmë vetëm prej Allahut. Këshilla e Aliut radhiyallahu anhu: "La yarju an'abdu illa rabbah." Të mos e shpreson robi vetëm se Zotin e tij. Kjo është ju vëllezër në namazin ton, në rukun edhe në sejdën ton, ne nuk shpresojmë vetëm atë që është në dorën e Allahut. Por edhe në davetin ton që e bëjmë vetëm se shpresojmë shpërblimet e Allahut, jo a udhëzohen njerëzit apo nuk udhëzohen. Edhe në sadakan që ne japim, duhet ta japim vetëm se duke shpresuar në atë që është tek Allahu subhanahu wa taala. Sa i përket sadakas, kthehemi ke sahabët radhiyallahu anhum, e marrim shembull Ebu Bekr as-Siddiku radhiyallahu anhu. Ai o vëllezni, i cili e dha gjithë pasurinë e tij për Allahun azza wa jall. Atë ditë kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i tha: "Ya Abu Bekr, ma dha tarakta li ahlik?" O Abu Bekr, çka la për çka i la familjes tande? Tha: "Ya Rasulullah, ja lash Allahu dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam." Ky Abu Bekr, o ju vllazni, derisa ishin në Mekë me pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, shpenzonte pasurinë e tij vetëm që të liron nga robëria sahabët radhiyallahu anhum që kishin pranuar Islamin edhe ishin rob. Në mesin e tyre kush? Bilali radhiyallahu anhu. E një ditë për ditëve babai i tij Abu Kuhafe i tha: "O Abu Bekr, je duke shpenzuar shumë për pasurisë për njerëzit që janë të pavlerë, robër. Sikur të japish një pjesë të pasurisë tënde për njerëzit që një ditë të ta kthejnë." Abu Bekri radhiyallahu anhu tha: "Alaykum salam Allah." Tha: "O baba im, unë e jap pasurin se shpresoj të pastrohem tek Allahu xhalla wa ala." Dëgjoni këtë fjalë madhështore të Abubekrit radhiyallahu anhu, i cili tha: "O baba im, tha, unë e jap pasurin që të pastrohem edhe e jap ibtigha wajhi Allah, duke shpresu në shpërblimin e Allahut azza wa jall." Për këtë fjalë që e tha Abubekri radhiyallahu anhu, zbritën ajetet e Allahut azza wa jall ku tha: "Alladhi yu'ti malahu yatazakka." Ai i cili i jep pasurinë e tij që të pastrohet. "Wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza." Ai nuk e jep atë pasuri që ta shpërblen dikush. "Illa btigha'a wajhi rabbihi al-a'la." Vetëm se duke shpresuar në shpërblimin e Allahut subhanahu wa ta'ala, cili është shpërblimi që ka përgatitur Allahu, "wala sawfa yarda." Dhe ne atë një ditë do të kënaqim. "Wa la sawfa yarda." Dhe ne një ditë atë do të kënaqim. Cina është ajo kënaqësi dhe lumturi që Allahu xhallahu ala ja premtoi Ebu Bekrit në dunja? Atë ditë kur i dëgjoi ajetet e fundit të surës Fejr: "Ya ayyatuha an-nafsul mutmainna." O ti shpirt i qet,
irci'i ila rabbiki radiyeten mardiyye. Ktheju tek zoti i duke qen ai knaqur me te dhe te i knaqur me atë. Ebu Bekir radiallahu anhu i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja rasulallah, çfarë fjalë të bukura që thën këto. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, po Ebu Bekir, këto janë fjalët që do të thuhen ty në momentet e fundit të jetës. La yarjuwanna 'abdun illa rabbah, mos e shpreson robi shpërblimin që askush tjetër poshtë Allahu. Ebu Bekir radiallahu anhu nuk e shpresoi shpërblimin se dikush t'ia kthen, por e shpresoi vetëm tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Kthemi përsëri ke këshilla e Aliut madhështore, tham në fillimin e mëxhlisit, po të shkohet në lindje dhe në perëndim, të lodhë trupi edhe kafsha, apo thomi mjeti udhëtimi sot për të marr këto këshilla, do të kështeqen pak. Mos e kërkon njeriu shpërblim vetëm pe Allahu ta zogjit, të kthehemi vëllazni ke jeta pejgamberëve ton para nesh, Nuhi alayhi salatu wassalam. 950 vite, natën edhe ditën, fshehurazi dhe haptazi, nuk ndalesh të duke thirë popullin e ti në iman. Çka i tha popullit të ti? Ja kom, la eselukum alehi e qara. In e gjrije illa ala Allah, o popullim, unë nuk kërkuj për ju shpërblim. In e gjrije illa ala Allah, shpërblimim është ka Allahu subhanahu. Shpërblimim është vetëm të ka Allahu gjelbe gjelalu. Andaj ju vlazni, gjdo vepër të cilëmi duke bo. Mos presim shpërblimin për njerëzve. Mos presim shpërblimin se të vinë sa më shumë njerëz e të pranojnë këtë udhëzim. Jo, çështja është tek Allahu subhanahu. 950 vite nuk pranoi Islamin vetëm se pak, tha Allahu xhallahu ala, "Wa ma amana ma'a Nuhin illa qalil." Nuk besuan me thirrjen dhe davetin e Nuhit alayhi salatu wasalam vetëm se pak njerëz. Megjithatë ai tha popullit nuk kërkoj shpërblim vetëm te Allahu. Gjithashtu Hudi alayhi salatu wasalam, ai cili shpresonte shpërblimin vetëm prej Allahut azza wa jall, kishte mbështetje të plotë në Allahun subhanahu. Gjithë populli ishte kundër atij. Tha: "Inni tawakkaltu ala Allahi, Rabbi wa Rabbikum. Ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. Inna Rabbi ala siratin mustaqim." Tha Hudi alayhi salatu wasalam, para gjithë popullit të tij, "Unë jam mbështet në Allahun, Zotin tim edhe Zotin e juaj. Nuk ka asnjë kafshë, asnjë krijesë në qiellin e tokë, vetëm se në dorën e Allahut është furnizimi i saj." Pra unë nuk shpresoj për jush. Shpresoj në dorën e të cilit është furnizimi i qiellit dhe i tokës subhanahu teala. Këshillën e dytë ju vëllezër që e dha Aliu radhiyallahu anhu, këshilla për të cilat tham gjithë atë rrugë duhet ta marrim, tha wala yakhafanna illa dhanba, e dita dhe mos të frigohet robi në këtë dunja vetëm për mëkatet që i bën. Thot Sheikh Yahya hafidhahullah, ai cili e njeh Allahun dhe e madhëron atë me madhërinë që i takon atij subhane, nuk ka gajle dhe dert në jetën e kësaj bote diçka tjetër pos mëkateve dhe gjunaheve. Kurse dikush prej të parëve kishte thënë, wallahi, po ta di se Allahu xhelle xhelalu mi ka fal mëkatet, natën edhe ditën turprohem se si ta takoj një ditë an subhane te. Madhën të parë ton nuk i kanë kuptuar faljen e mëkateve, mështrim që ne të vazhdojmë ende në mëkate, turp për Allah të zogjit, i cili mi falje dhe mi fshejnë mëkatet e meja, turp du të ketë robi për Allah të zogjit. La je khafen në illa dhembe, të mos ketë frikë njëriju në këtë jetë vesh për mëkatin, të mos ketë frikë ojo vazhni për riskun, e asë për të ardhme, se risku është në dorën e Allah, edhe është i caktum, kurse e ardhme është në dijen e Allah, ne nuk e dim atë. Bile dijeni, vallahi, se kjo risku që në natën edhe ditën frigohemi prej ti, është si rezultat. Pengesa nga risku është si rezultat i mëkateve. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Wa innal 'abda la yuhram ar-rizqa bi dhanbi yusibuhu." Dhe me të vërtetë robi do të privohet nga risku si rezultat i mëkateve që i godet në jetë. A thot vallahi vllazni, pse duhet njeriu të ketë frikë për mëkatet e veta? Fillimisht themi parasysh se mëkatari konsiderohet tek Allahu te bareke te ala prej të vdekurve. Allahu xhalla wa ala një ditë prej ditëve i shpalli Musa alayhi salatu wasalam dhe i tha, o Musa, dije se krijesa e parë që ka vdekur tek unë është iblisi, parasysh se ai është i pari i cili më ka bërë mëkat në pushtetin e Allahut azza wa jall. Allahu te bareke te ala pa besimtarët të cilët kanë arrit kulmin e mosbesimit, arrit kulmin e mëkateve, cilë është kufri,
I ka qyt me libin e ti të vdekur, thot Allahu ahja, emuatun, gajru ahja, ata jenë të vdekur dhe asësi të gjallë. Allahu Gjellë Gjellalu, mëkatarët të cilët kanë arritë kulmin e mëkate me shirkun edhe kufrin, i ka qyt, i ka konsideruar në libin e ti të vdekur dhe asësi të gjallë. Për këtë arsye, edhe ne kanë tërhejtë vërejtjen ulemaja umetit, se së mundja ma e madhe që Allahu Gjellë Wala jelishon robit, pasi që këmbullë në mëkat për vdekja e zemrës. Fëvejlun, thotë Allahu Gjellë Wala në Kur'an, fëvejlun, lil kasjet i kulubuhum një zikrilla. Mirë për ato të cilë i kanë të vdekur a zemrët nga të përmendurit e Allahu të zë gjellë. Këtë mjerim nuk e thash unë, e ka thënë Allahu Gjellë Wala në Kur'an. Thotë Abdullah ibn Mes'udi radiallahu anhu, një njeri i cilë nuk e gjenë vetën zemrën e ti, kur e lexon Kur'an, kur fale namaz dhe kur e përmendën Allahun Xhellahu Ala, le ta dija njëri se zemra ti ka vdek dhe le ti lutet Allahun Xhellahu Ala që ti jep një zemrë tjetër. Pra fillimisht ai vëllezër kemi frikë për mëkateve, se mëkatet janë shkak që ne vdesin zemrat. Pastaj dëgjojnë ajetet e Allahut dhe nuk ndikojnë. Falet namazin me mëzipresin që të përfundon. E bën dhikin nuk ndjen kënaqësinë atë. Thot Sufjan ath-Thauri, të ngratë, wallahi, jem banorët e dunjas, që vinë edhe dolën prej saj, e nuk e shijuan më të mirën e asaj, është njohja Allahut. Jetuan edhe vdiqen, nuk e shijuan më të mirën e asaj, a është të përmendurit e Allahut. Thot Ibrahim ibn Ethemi, wallahi, po ta din, mbretërit dhe fëmijët e mbretërve, se çfarë kënaqësi na ka dhënë Allahu xhellahu ala, ne në ibadet, wallahi, do të kishin atë, na i marrin atë kënaqësi me shpatë. E dhe tjetëri për djetarëve, leule lejlu, lema ahbeb të lbaka e fit dunja, po të mos jetë në ata, ku robi vetëmot në Allah, në zogjel, nuk do të kisha dash jetën në këtë dunja. Po me pse ne, vlazni, kalën në njetët edhe ditët, edhe nuk e ndjen një kënaqësi që i kanë dhënë ato njerëz, se ato zemrat i kanë pas të gjalla me ibadet ndaj Allahut azza wa jall. Ka thënë tjetri për ulemave, thot, akrahu an-nahara li liqa'i an-nas, e urej ditën se në të do të takoj me njerëzit, wa uhibbu al-layla li liqa'i rabbi, e do natën se në të vetmohem me Allahun subhanahu wa ta'ala. Kthehemi ke jeta pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thot Aisha radhiyallahu anha, falësh aq gjatë natën sallallahu alaihi wasallam derisa janishin këmbët. E unë thot i thunje, ja Rasulallah, khafif ala nefsik, lehtësuja vetës, o i dërgori Allahut, aja li salatu vë sem, thonë të, e fele uhib, en e kune, abden, shekura, a nuk të shirë unë, që t'i e bërë falendërur. Ta falendërur e Allahut që më ka dhanë këtë iman. E këtë zembër, që ndi kënajsi në ibadet e dhe nadhurin, a li salatu vë sem. E të rgojët për Ebu Bekir, radiallahu anhu, sa erë që njëte në namaz qante, e ju e dini në fundin e jetës, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, urdhëroni Ebu Bekrin, ti prim njëzën e namaz, a i shë e thonë të ja Rasul Allah, urdhëroj Omerin, se Bubekri është njëri që shumë qanë në namaz, për kënajësi së vlasni që e ndjenë të në afërsi të ibadetit. Andaj, pse ne nuk e ndjenë një gjëtë atil, shka ku vlasni është më katët e gjëna? Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, robi e bën një më katë, deri sa ngulitë në zemrën atë një pikesis. Dhe një gjuna që pam në Facebook, kalujti, une nuk desha ta shok, po për ngulitit një pike zis. Pase një digjim haram, nuk është problem, unë nuk e digjuj. Po ngulitit një pike zis, deri sa bo zemra, si që karë në hadithë, më thënë, e zis, pase mira i duket e keqen i duket e mirë, sunet i duket bidan, bidan i duket sunet, iman i duket, do më thënë, prapambeturi, e prapambeturi, e kufri i duket, realitet e kështë merat në udo bilan. O ju vlazni, si kam mundësi një njëri i ka arrit të dhjetat e jetës, me i thënë, hinë në gjemi, thot, ende nuk, thot, nuk më ka arrit dita. La, ila, ila, Allah, kur të dhjetë dita? Kjo është problemi më mëkateve në rini, nuk i e pa Allahu të ufik, sukses që të pendohet në moshën e pleqeris. Pse në kanë të regu djetarët, për tjere i bënkaj me gjozi, për njëz që ju është thanë në momentet e fundit, jesë, thuj la ila ila, nuk ka thanë, pse nuk ka thanë ila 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 Allah? Nuk jam unëson Allahu gjende valë, kjo është rëziku i mëkateve në jetë. Gjithashtu, ju vlazni, këthemi ke këshila e Aliut, radiallahu anhu, la të khafen në illa dhembek, mos ke frik në jetë vetë për mëkatin, lene l'asi qëtë ju sabu bi masaibin adhime fi dënja, të kemi frik për mëkatet dhe gjunahet. Dijeni, o ju vlazni,
se mëkatet edhe gjunahet i e shkaku kryeson i çdo problemi që na vjen në jetë. O jo vllazni, mos e vogëlsojmë një mëkat, se dijeni se një mëkat e nxori babën e njerëzimit Ademin nga bota e përjetësisë në botën e cila ka një kufi. Nga xheneti Allahut subhanahu wa taala ku është lumturia e përjetshme në një jetë e mbushur me vuajt. Një mëkat. Allahu subhanahu wa taala ja lanë trashëgimin tokë në xhenet dhe vetëm një pemë mos e prek. Ademi alayhisatu wassalam e preku atë pemë, ishte dënim nga ana e Allahut azza wa jalla vetëm se e bën një mëkat. Për atë dhe pasardhësit e atij deri në ditën e gjykimit që të jetojmë në botën e vuajtje. Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Ne e kemi krijuar njeriu në vuajtje të njëpasnjëshme. Është jeta kësaj bote. Vetëm një mëkat. Dini ju vllazni se Allahu te bareke ve teala e sprovoi Ejubin alayhis salam. Ja mori të gjithë fëmijët. Ja mori të gjithë të afër, nuk i mbet nga familja vetëm se gruaja e tij, edhe u sprovoi me një sëmundje saqë thuhet nuk i mbeti në funksionim nga trupi përposh zemrës edhe gjuhës. Dhe në momentin që erdhën insektet e tokës që t'ia han zemrën edhe gjuhën, në atë moment Ejubi alayhisatu wasalam e thirrri Allahun azza wa jalla dhe i tha: وأيوب إذ نادى ربه رب إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين ذكر أيوبي أثني زوتنتي يا رب مما قد ديت سبروفا تيما مشيروسي ناتراس الله جل وعلا اشرو أيوب عليه السلام ادين نجاريه تشيلي اش مكاتي تشي بني أيوب عليه السلام ثوغت صوتي بن قيم الجوزي سينيري إكا عرض أيوب عليه السلام ذي كاتن ككركون ديخما ندين الظلم تياري تشي كشتب الظلم ذي أيوب عليه السلام نكين ديخماي këti personi ka shi zulumqarit dhe nuk e ndaloj zulumin ati personi. Për shkak të këti mëkati, Allahu Gjellewala ja mori gjithë të afërmit edhe së provoj me atë së mundi. Për s'ka dishim se Allahu Gjellewala sabrin e math, inë në vëgjedinemu sabira, ne e gjithëm Ejubin alayhisalatu wassalam durimtar, e bëri që Allahu ja dha edhe njën familjen, Allahu subhanahu wa taala pasaj e zgjodhi si pejgamber. Por ai që ne na intereson nga kjo ngjarje, një mëkat e boni alayhisatu wassalam Allahu jalla wala sprovë në kasprovë. Thot njëri pe të parve ton, kullema ahdethtum dhemben, ahdeth Allahu min sultani ju rukubete. Kini kujdes o robër të Allahu, se saher që ju shpikni mëkate, Allahu shpikën në mbretërin e ti dënime edhe së mundi të cëtë nuk kanë qenë në popujt që kanë qenë para jush. Andaj Aliju radiallahu anhu në këshiloj me këtë këshik. Radiallahu anhu, Allahu më shiroft, Allah më shiroft, radi Allah anhu wa rëdha, Allah u qofti kënaqëm e ta, wa la je khafen në illa dhembe, se robi në këtë dunja nuk do të këtë frikë qëtë posë mëkateve. Do të kemi frigo ju lëzni për mëkatet, se mëkatet jenë shkaku kryesor i problemeve shëqërore dhe familjarë. Allah më këtë. Wallahi be deri di më respekton të gruja, sot nuk më respekton. Deri di më respekton të djali, sot nuk më respekton. Wallahi, do shtë sebebi kresori mëkate dhe gjunahet. Aisha radiallahu anha një ditë për ditëve shkri një letër nga Medinja për në Sham, për në Damask, Muawijës radiallahu anha duke i than emma ba'd. Duke i than emma ba'd. Fa innel abde, idha amile bi ma'sijet illa, të gajrë alhamidu ila dham. Thët Aisha radiallahu anha, ki kujdes o Muawije, se njeri ju, kër i bën mëkat Allahu subhanahu wa taala, ai i cili deri dihet të lavdëronte, sot të të shan dhe nuk të respekton. Kurse Imam Maliku radiallahu taala anhu thonte, sa herë thonte që e bëj një mëkat, e vërej gjurmën e ati mëkati, të kruaj edhe të kafsha. Wallahi, o vllazni, çdo problem, çdo borx, çdo hall, dijeni se është si rezultati mëkateve dhe gjunaheve. Po të mos i këshim bo mëkate Allahu te bareke ve teala në tokë, njëzit kur nuk do të këshim pas probleme. Kurse Ebu Derda radiallahu anhu tha, ittaku, wahdharu, la'nete el mu'minin. Kini kujdes edhe rujuni pej zemrave të besimtarve që t'ju mallkojnë. Dikush pej të pranishmive i tha, o Ebu Derda, si ka mundësi që zemrat e besimtarve të na mallkojnë? Thot ndoshta ju i bëni mëkat Allahu në vetmi, zgjoheni të nesëme, zemrat e besimtarve e kuptojnë për mëkatet që jeni duke i bërë, edhe pse ato nuk ju kanë parë. Siç ka ardhur në disa thënie, ittaqu firasat al-mu'min fa innahu yara bi nurillah, ki kujdes prej shikimit të besimtarit se ai sheh me dritën e Allahut subhanahu wa taala. Wallahi, dijeni o ju vllazni,
se çdo përçarje që kanë në mesin e muslimanëve si rezultat i mëkateve. Çdo luftë që ndodhen për muslimanët sot është si rezultat i mëkateve. Thot njëri prej dietarëve, një istighfar, një estaghfirullah që i thumi, ndoshta Allahu e lëvon një problem vllaznit ton në Siri e këtu atë ku ta bëjmë. Një estaghfirullah. Allahu va largon brendat edhe allë muslimanëve se këtë probleme që vijnë edhe luftat edhe përçarjet edhe si shtan problemet familjare e shoqërore janë si rezultat i mëkateve dhe gjunaheve. Gjithashtu duhet të kemi frikë për mëkatet ojë vllazni. Për arsye se një njeri i cili nuk trembet për mëkatet e veta, mëkatet shtohen edhe madhërohen tek Allahu xhelalu ala. Nga se dikush pe të parëve ton kishte thënë: "La tanzuru ila sigharin naqsiha, walakin unzuru ila azamati man ta'sawun." Mos e shih vogërsinë e mëkatit. Vllazni, një përgojim nuk është gjë. Një ditë që na ikë namazi sabahut, edhe pse dëgjova me po gjumi, nuk është problem. E ku ta dihon një shikim në haram, nuk është problem. Mos e shih vogëlsinë e mëkatit. Por shih madhërinë e atij të cili jetë duke i bërë mëkat, ai është Allahu te bareke ve teala. E Fudhayl ibn Iyadh rahimallahu teala thonte: "Bi qadri ma yasghuru dhanbu 'indak ya'dhumu 'inda Allah." Në atë mas që zvogëlohet mëkati në shikimin tënd, ai madhërohet tek Allahu. E në atë mas që madhërohet mëkatin në zemrën tënde, duke ndjekë keqardhë dhe pse, sot nuk e falë sabahin në kohë. Qëfar bereqeti presë për kësaj dite, unë sot nuk e falë namazi sabahin në kohë, nuk dole në gjami ta falë namazi sabahin, qëfar bereqeti, gjithë kjo keqardhë që të ndjesh, zvoglohet mëkati ke Allahu subhanët, ndoshta edhe ta falë Gjellë Gjellalë. Kur se thot Imam Kaimi el-Jauzi, rahim Allahu Teala, në qoftë se njeriu e shpërfillën mëkati. Mëkati madhërohet tek Allahu. Vazhdon, rahimallahu ta'ala, fjalë aty është shumë e gjatë. Në qoftë se njeriu bën mëkat dhe nuk turprohet prej Allahut, vetë mos turpi ndaj Allahut azza wa jall është mëkat në vete. Në qoftë se njeriu thot bën mëkat edhe krenohet me mëkatin, vetë krenimi me mëkatin është mëkat më i madh se sa vetë mëkati. Ne jemi sot në zemani. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "I gjithë umeti im do të jetë i falur përveç mujahidinve." Jo mujahidinve, mujahirinve. Sahabët i thanë: "Ja Rasulullah, kush janë mujahirin?" Tha: "Jan ata njerëz të cilët i bëjnë mëkat Allahut në vetmi, natën zgjohen nesër në mëngjes dhe i thon: "O filan, qad amiltu al-barihah kadha wa kadha o filan, mbram kom bo filan mëkat, filan mëkat." Ja Rasulullah, ka arë një zeman dhe i dërguar i Allahut, jo që të regujmë se kemi bëma katët, por edhe i fotografujmë, edhe i nxjerrim për Facebook. Jo, ja Rasul Allah, ka edhe më shumë se kjo, pas ka edhe më shumë, presim bile edhe të bëjnë like njerëzit, përqime, nëse nuk do të ketë përqime, djim keqardje, pëse njerëzit nuk ma përqime, fotografin ku isha mbram, isha me filanin edhe, filanin edhe alan, la ilaha illa Allah. Krenimi me mëkatin, të krenosh me gjunajin, është mëkat vetë më i madh se sa vetë gjunaji që bën. E thot Ibn Kaim el-Jauzi rahimallahu ta'ala: "Khawfuka talizya rabbisa shumë bukur. Khawfuka min ar-rihi idha harraka sitara baytika a'zamu min al-dhanb." Friga që të ndjesh në një natë prej netëve kur je duke i bën mëkat Allahut dhe prej erës të madhe dridhet sitari, perdja shtëpisë tënde dhe të frikohesh, kjo është mëkat më i madh se sa vetë mëkati. Që frikohesh prej perdes së dridhet, prej erës të stuhishme, e nuk frikohemi prej shikimit të madhit Allah te bareke ve teala. Këshilla e tretë e Aliut radiallahu anhu, për të cilat prapë përsërisë edhe një herë, tha radiallahu anhu, nëse shkojmë në lindje dhe në perëndim, do të kishin qenë pak vallahi. Thot radiallahu anhu: "Wala yastahi man la ya'lam an yata'allam." Këshilla e tretë thot është në raportin e njeriu me diturin, thot, le të mos turprohet asnjëni për jush, për një gjë që nuk e dije, të thot, për një gjë që nuk e dije, ta mëson. Para disa netëve, o vllazni, ishim duke e lexuar surën Fatiha në xhami me xhamatin, edhe i vërejta disa nga xhamatlit të cilët nuk din, dhe më thonë, kam probleme në leximin e Fatiha si shduhet, edhe pse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thanë: "La salate li men lem yaqra bi fatihati hadhihi al-kitab." Nuk ka namaz ai që nuk e di ta lexon Fatihën siç duhet. Ndishin turp se jeni njerëz që falen 40 vite dhe të dinë në shesh tash se nuk e din Fatihën siç duhet. Turp.
merë për këshilë në Aliut radiallahu dhe të ke kujdes, mos u tur pra, për një gjë që nuk e dish ta mësojsh. Se një ditë ke për meden për Allahu të azogje, e Allahu të ta shfaqe. Allahu të subhanu të nuk tur pra, e si të dani për Allahu të azogje, nëse marim shemull të surën Fatiha, njëri 20 vite, 30 vite, e ma shumë e ma pak o shfaqe, nuk ka ditë ta lezon Fatiha si shdo. Pse tur pra, qëkëm kjo hoqe, edhe ti thëmë në roqe, dali pak, bas namazit, ka mund si ta lezoj Fatiha? Digjom, a di ta lezoj shumë mira, jo. A be më sumërzit të te ke qenë haqje, te ke 20 vite falim, jo, le haqjin, le që 20 vite falim, digjom, a jem duke lezoj surë në Fatiha si shdo. Allah jem të e adhuru Allah, nuk e di, a më pranohet ki namaz ose jo. Thot, Ibn Mesudi radiallahu, di njërës nuk do të arin diturin. Njëri u cili turprohet, edhe njëri u mendjemat. Njëri u cili djem mendjematësi, a i gjde e mendon se dije. Djem mendjematësi, kibër, dhe i hakut dhe të vërtetës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si që ka thënë, el kibëru, mendjematësia është në çmimi të vërtetës edhe përbuzja e njerëzve. Apo përbuzja të vërtetës edhe në çmimi i njerëzve. Edhe këshilla tjetër e Aliut radiallahu anhu thotë, ولا يستحي اذا سئل عما لا يعلم ان يقول الله اعلم ذا لتمستور برود اي cili nuk e di ni te vërtet edhe pyetet për të edhe thot Allahu a'lam subhanallah vallahi vllazni sot në këtë zaman jemi sprovu me atë me të cilën ka veç na ka paralajmëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se në fundin e zamanit do të vinë njerëz të cilët janë ignorant, me për pretendojnë dijen. Fe su ilu, fe eftu, bi gajri ilmi, fe dallu, fe dallu. Ata do të pyeten, dhe do të japin fetva, pa dituri, kam për me deviju dhe kam për me që njëzit në devijin. Sot, vëllahi, billahi, shfaqe në mesin e gjematit, në mesin e vlasnive, e kështu me ratë, në mesin më të ngosht, ose më të vjën, mesele, për të cilët ka thënë njëni pe selefit, pe të parëve tonë, nëse ajo qështë, ajo mesele, aqe madhe, do të ishte përmend në kohën e Umerit, xhalifes të muslimanëve, nuk do të kishte dhënë fetva deri sa ti të bën sahabët, njerëzit që kanë marrë pjesë në luftën e Bedrit, të shqiptojnë meselen edhe në fund ta shfaqin para njerëzve. Kurse sot, mashallah te barekallah, janë njerëz me Ebu Filan, Ebu Halda, i kanë faqet e tyre në Facebook, edhe mashallah te barekallah, thotë i jem online kaq orë, apo 24 orë, kush do të bëjë një fetva, jemi gatshëm, la ilahe illallah. Ose ndoshta ndonjë shfaqet një mesele, një çështje, dhe në një grup e grupeve në Viber e kështu me radhë të tjera, hoxha është prezent në atë grup. Ende pa e dhënë fetvan hoxha, ai e merr fetvan e Feuzanit, fetvan e Filanit, edhe Alan, edhe e shfaqet. Ollai, ndoshta Filan, Alimi, Feuzani të tjera, e kanë dhënë këtë fetvan që ti i duke nxjerr për një moment, për një vend të caktuar, edhe ju për këtë moment edhe vend. E ju e dini rastin, domethënë të Imam Malik, të Imam Malikut radhiyallahu anhu, ku një herë kanë ardhur njerëzit nga Bagdadi për në Medinë, po nga një vend për vendet e muslimanëve, me më shumë se 20 pyetje, mbarësisht edhe për transmetimit. Edhe thuhet se ky njeri i cili ka ardhur Imam Malikut radhiyallahu anhu ka thënë kom ardhur për vendet të largëta me këto pyetje. Ja lezon pyetjet në të gjitha, Imam Maliku radiallahu përgjigjet Allahu a'lem, Allahu a'lem, Allahu edhije, Allahu edhije, për posë në 4 pyetjet të cjetja e përgjigje. Ky personi i thëto imam, thëto në komarë për vendet të lakta, qka ti thonë popullit? Imam Maliku radiallahu tha, thuj popullit e pyeta Imam Malikun, e më tha Allahu a'lem, Allahu edhije. Imam Kaim el-Gjozi rahimallahu tala ka shkrit një liber, ka qytë a'lamun muakki'in në Rabbil Alamin. Njerëzit të cilët nënshkruajnë në emën të Allahut Zotit të botrave. Njeriu i cili jep fetva, flet në emën të Allahut dhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ai në realitet e ka dhënë nënshkrimin në emër të Allahut dhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Andaj thuhet për Imam Ahmedin rahimullahu taala se çdo ditë kur e ka kuptuar siç duhet ajetin e Allahut azza wa jalla në surën Yunus, e ja'altum minhu halalan wa harama qul Allahu adhina lakum. Ai thoni juve për një çështje, halal apo haram, thuaj atyre Allahu ju dhan leje ta thani këtë. Kul Allahu adhina lakum am ala Allahi tefterun, apo ju shpifni për Allahun subhanahu wa taala. Prej atë ditë kur e ka kuptuar këtë ajet, asnjëherë nuk ka thënë për një çështje halal apo haram, vetëm ka thënë yejuz la yejuz, lejohet nuk lejohet, s'ka thënë halal apo haram. Për frikës së vllaznit,
separa vetës njeriu e ka xhenetin edhe xhenemi. Thuhet se një fjalë Imam Ibn Qayyim al-Jauzi rahimahullahu ta'ala thot, njeriu në momentin që jep një fetva, një përgjigje për një meselë, a e ka para vetës xhenetin dhe xhenemin?